Të dashur teleshikues të televizionit të shqiptarëve të Amerikës, kemi sot një mikesh që të gjithë juve do t'ju tërheq, e jo vetëm me pamjen e saj, por dhe me zërin e saj. Pikërisht kemi këngëtarin e mirë njohur nga Valencia, Viki, Lulgjuraj. Mirëseherët, Viki. Mirëseherët. Mirëseherët këtu në Michigan, për herë të parë jeni në Amerikë, besoj. Po, hera e parë. Atëherë, ju jeni një këngëtare e re që keni marrë zemrat e publikut. Ne pam pak më parë Facebookin tuaj, a ju do ka shumë publiku? Mendoj që po, pas Facebookut. Ju keni filluar të këndoni, më thatë që në moshë shumë të vogël. Që kur keni filluar? Po, kam filluar të këndoj prej moshës 7 vjeçare. Në moshën 9 vjeçare kam incizuar albumin e parë timin. Dhe tani, keni një periudhë gati 10 vjeçare në karrierë pak a shumë. E vërtet. Po, kam më nërre të këngët e juaj ka mënyra të kënduar nga malësia. Po. Jeni besnike këngët dhe tonaliteteve të malësis në këngët tuaj? Po, gjithmonë kam dashur dhe kënduar këngë folklorike dhe popullore. Në këngët tuaj këndohet mjaft dashuris. A është dashuruar, Viki? Jo, deri tash jo. E bëra një pyetje të vështirë thjesht, por ti ti e shtuar dhe fansat, nuk e shtuar dhe fansat. Edhe fansat sonte. Megjithatë, besoj që ata do të kenë se me set të dëgjojnë një vajzë nga Malësia, një vajzë kaq simpatike, siç janë përgjithsisht vajzat e Malësisë që sjell muzikën e tyre, muzikën e Malësisë këtu pra në Michigan. Ne ju urojmë suksese ju në këtë koncert. E në vend të prezantimit tim, spektatorët do të preferonit diçka prezantimin tuaj për këtë koncert. Atëherë, Viki, ju për spektatorët. Po, unë me datën 24 kam koncertin këtu në Detroit. Falenderoj organizatorët e këtyre mbrëmjeve të mrekullueshme, që shpresoj se do të jenë diçka shumë e bukur dhe shpresoj se do ja kalojmë shumë bukur unë me kolegët e mi, Shyret e Belulin dhe Mahmut Feratin. Kështu që ju ftoj gjithve, gjithë malësorët e mi duhet i kem ato net aty.